Thek. Po. Shumë ekstravagant. Puna është se janë të dy laçianë, Ky është klas i ekstravagant. Dy laçianë në garë. Më i lumtur për momentin. Veç ku shef Jozin ashtu. Për respekt njonit. Pa na pëlqeu këtë shtëpia Big Brotherit. Te ura Milotit. Xhinset i kam, Francesco Totti. Këtu në Milano, perché so di Laci, sono italiano. Ça me bo mor çuna, na soni belaja, lek që bojmë anej, i çojmë te tavavaja. Qef kena femnat, kur bojnë si seksi, ça boni ju gjitha, mu m'ka bo Rolexi. Noi siamo njisha, noi siamo bisha, ai që është skiper, ta di se i lu gjitha. O rrushi horë. Që të vorë për kishtë lashë, të rrej. E ti je çik kështu si, ka e gjos, ne kemi serioz mumin. Jo, jo, aty ishte me... Aldo është fiks ata rojet e oborreve mbretërore. Aldo ka pas ka zënë gjumi më duket. Aldo, mirë je më. Aldo të... Është artist mumja jonë dhe krijon, këndon, ju jep gëzim. Po. Është një nga pikat. Po, do parapëlqenim ta shikonim duke kërcyer. Jo, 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 se s'ka la Me që është artist? Do parapëlqenim të të shihnim duke kërcyer vallen e Tropojës. Ose të Kukësit. Ti tas. Me që se je artist, am kujtë. A, me jetë, ë? Jetë, jetë. O jeta ime ti. Ja gjete fiks. Të grata janë për ty o jeta ime. Kola jot. Ti për jetë së. Ja, artist dhe jonë, ishin nxjerr tym nga goja. Po digj. Dhe dhe ti të thajth me jetë. Po digj. Ka marrë flakë. Nga malli. Më thuaj ku të shkoj. Ma bëj një kështu mi, që të... Jo, se i bje të hikët, matë. Se s'më thua drejt në sy se... Ha ma thaj të dhe ti. Mua nuk shkon. Si pia ja të. Thua drejt në sy. Te njëri sy. Por veten mundon. Mos më lër në pritje zemër, mos më mundo shumë. Po, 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 po. E nëse nuk më Janë fiks janë të baparë. Thuaj që të përgatitem mu. Nuk jam unë diktator. S'të detyroj me zor. Edhe pse dua t'jem me ty. Përgjigjen thuaje, pa frikë e druajtje. Le t'jetë fund o fillim i ri. Nuk jam unë diktator, s'të detyroj me zor. Edhe pse dua t'jem me ty. Edhe këngëtar. Përgjigjen thuaje, pa frikë e druajtje. Le t'jetë fund o fillim i ri. Ça menon ti për këtë performancë? Me rombe. Rombe. Që kur ka qenë mumje e vogël? Që kur ka qenë i vogël si mumje? Ka pas talent me zërin. Ka pas talent. Mumje e vogël. Është mumja më me talent e fisit thuj o Aldo.